Pas historiku të xhamisë larme, ne tani do ndrojmë temë ku do flasim për ditën e mësuesit. 7 marsi është dita ku nderojmë figurën më të çmuar të shoqërisë, mësuesin. Është dita ku shprehim mirënjohje për përkushtimin, mundin dhe dashurinë që ata japin për të ndriçuar rrugën tonë drejt dijes. Dhe sot me mua në studio kemi mësuesën zonjën Mejreme Kajolli Tusha. Përshëndetje zonja Mejreme, mirë se erdhët në emisionin e mëngjesit Ritmi i ditës. Faleminderit për ftesën, mirë se ju gjeta, po ashtu i përshëndes edhe gjithë shikuesit. Ju faleminderit. Atëherë mund të na thoni se çfarë do të thotë dita e mësuesit për juve dhe çfarë kuptimi ka kjo ditë për juve personalisht? Është një ditë në të cilën emocionohemi, për shkak se dim se gjithë në këtë ditë është hap mësojtoria e parë. Kjo është do me thënë dita e fillimit të arsimit të kombit shqiptar. Dhe juve kjo ju përgëzon me rolin ju që e keni si një mësuese? Po më përgëzon, më emocionon, jo vetëm mu, po mirë po edhe të gjithë mësuesit. Lumë për ne që kemi pas njerëz, qysh moti të cilët kanë vrapu dhe janë mundu të qelin një shkollë, një prej mësonëtores, normal që vje shkolla, dhe kanë mendu për arsimin e kombit. Kjo është diçka madhështore. Mund të na thoni se sa ka ndryshuar profesioni i mësuesit nga fillimet tuaj deri më sot? A është më sfiduese sot të jesh një mësimdhënës? Shif, këtë është në varet se si mendojnë njerëzit. Sistemi i arsimit është ndryshuar shumë. Sa ka vlerë një mësues, gjithë e di. Mirë po, unë gjithmonë them, së pari duhet të vlerësojmë në vetë vekten tonë. Unë e ndjej vekten se jam e vlefshme, për shkak se jam mësuese. Për shkak se i mësoj gjeneratën. Edhe për mu është kjo vlerë. Aspekti tjetër është, kur shef që nxënësit e tu, ato që kanë mbaru, ta din vlerën, vinë të faleminderohen, po prindërit, po familjarët e nxënësve, atëherë me dërtet normal që ndjehem e vlerësua. Normal që është që ka edhe nga ato që nuk e vlerësojnë, pa ato nuk e vlerësojnë arsimin që ta vlerësojnë një mësuese. Ajo është thjesht. Është një profesion me vërtet madhështor, është shumë profesion i rëndë, mirë po është shumë profesion i bukur. Duhet të kesh zemër të madhe, po të punojsh në arsim. Unë ashtu e shumë. Sa është e vështirë të punosh me një numër të madh të themi nxënësve dhe me karaktere të ndryshme të nxënësve që mund të themi me plot kuptimin e fjalës se një mësuese duhet ju përshtatet të themi 30 karaktereve të ndryshme. Sa e keni pasur të vështira dhe sa e keni të vështirë edhe tani? Shif, është vështirë, për shkak se kur shofish në shtëpi një nan 2-3 fëmijë ka, edhe çdo fëmijë 3 fëmijët që kanë karakteret e ndryshëm, po lene ma në klasë. Mirë po është ajo gjithë dashuria, psikologjin që e njofim, që e mësojmë, për posë që në universitet që e mësojmë, ne plus lexojmë për psikologjin e fëmijëve, edhe kjo pak edhe na e lehtëson punën, pastaj një gjë kryesore që është dashuria për t'i mësuar fëmijët. Fillon gjithë shka prej dashurisë për punën. Unë them, ato që nuk e dëshirojnë mësimdhënien, nuk duhet tjetë bëhet mësues. Për këtë profesion duhet ta dush. Duhet dush t'i spjegojsh fëmijën, duhet ta dush ta mësojsh fëmijën. Duhet ta dush fëmijën që edhe fëmija të donë ty. Atëherë asgjë nuk është rëndë. Kam pas nga mbi 30 fëmijë në klasë. Asnjëherë nuk më ka ardhur rëndë, se ne dim si t'i sjellim fëmijët. Si t'ju ofrojmë dashuri dhe pastaj dashuria na kthehet edhe në të mësuarit, edhe në sjelljen e nxënësve. Shkon ngadalë, mirë po arrim sukses për një kohë shumë të shkurtër. Edhe në fund shiqojmë të jemi lidere në klasë. Që për suksesin Po, për suksesin. Sa të ishtim nxënësit në atë rendin tonë, flasu në rendin tim që e kam, atër unë as pak nuk kam problem, unë udhëzoj, spjegoj, sqaroj, edhe i la fëmijët të punojnë vetë, për shkak se ato duhet jetën e kam përpara edhe mos të lidhen, të janë të pamvarur.
Pavarësia është shumë kryesore edhe këtë pavarësi duhet të mësojnë për në sa janë të vegjël. Prej në kur fillojnë të themi në klasë të parë, prej fillimet e para që i marrin në shkollë? Po, prej klasës së parë, po më tepër prej klasës së dytë edhe në klasën e tretë vazhdojnë, edhe po të janë atër të mbarur me ato ndonë asnjëherë nuk do të kenë probleme në jetë. Zonja Merej, më mund të na thoni cilët janë vlerat kryesore që gjithmonë keni synuar të themi tua për cilin nxënësve tuaj? Të mësojnë. Vlera kryesore është të mësojnë. Së pari të mësojnë të lexojnë edhe atë që e lexojnë ta kuptojnë. Për shkak se nëse vetëm lexon edhe nuk kupton se atë që e ke lexuar, gjithçka është kot. Një kohë shumë të madhe japi leximit dhe kuptimit të lexuarit. E pastaj normal që i mësojmë nxënësit tankos të mësojnë, kryesisht gjanat më kryesore, se mësimet janë shumë, ato janë fëmijë, gjithçka nuk mund të mbajnë në mend, po shkojmë nga më e lehta, edhe më e qarta, edhe më kryesore që është, që të mund të mbajnë në mend. Po si, po ndonjëherë me mësim, po ndonjëherë me lojë, po me bisedojmë, ndonjëherë edhe nuk kupton se e bëjmë mësimin, zhvillojmë mësim në anë të bisedës. Mendoj se kemi bërë me mësuesen muhabet. Ajo është edhe më e mira, për shkak se edhe relaksohet edhe mësuesja, edhe nxënësit, edhe zhvillohet. Ja u bën pak disi edhe ora pak më atraktive se sido që të jetë fëmijët tani ju duket edhe ora monotone gjatë gjithë kohës vetëm me mësimet të themi. Po, ashtu është. Po jo vetëm tani, po edhe përpara ka qenë ashtu. Mirë po tani çka është më ndryshe për shkak se e kemi internetin, laptopat. Po edhe përpara në këtë mënyrë kemi shpjeguar. Mund të na thoni se cili është roli i një mësuesi përveç se rolin për të mësuar, për gjithashtu roli i mësuesit mendoj unë personalisht që ka një rol të rëndësishëm në edukimin e një fëmije apo një nxënësi? Po, ka shumë rëndësi në edukimin e një fëmije dhe një nxënësi, mirë po gjithçka dhe nuk është vetëm te mësuesja dhe në shkollë. E para gjithmonë fillon prej familjes. Pikërisht. Se kohën më të madhe e kalon në familje. Mirë po një pjesë të kohës që e kalon te ne normal që ndikon. Përse? Edhe ne mundohemi gjithmonë të mësojmë gjërat më të mira, më edukative për fëmijët, ndikon. Edhe balancohemi edhe me prindërit, po të shohim se ka diku ndonjë problem. Me njëherë janë ato kontaktet, që edhe në shtëpi, po si edhe në shkollë të vazhdon mënyra e njëjtë e trajtimit të fëmijës. Në shumë të në rasteve kemi pas sukses. Dhe kjo është një shehje mirë, se dim se gjithmonë edhe fëmijët edhe nxënësit një pjesë të ditës e kalojnë në shkollë, sido që tjetë përveç një rol kryesor luan familja, por gjithashtu mendoj që edhe arsimi, edukimi apo roli i mësuesit ka një ndikim tek zhvillimi karakterit të një fëmije. Po, shiftë një tash, thojnë nanat kur vinë thojnë. Më na thojnë fëmijët, mësuesja na ka thënë. Do me thanë sa ka ndikim fjala jonë. Pikërisht. Edhe kur shkojnë do me thanë në shtëpi, për një punë, për një mësim, për diçka, për një sjellje, mësuesja na ka thënë. Në shtëpi të flasin tërë ditën, fjala jonë prapëzën një vend tjetër. Ka një vend të veçantë. Po, edhe na gëzon. Shembull, t'ju tregoj shembull, gjithmonë kur do të shkone në shtëpi, së pari e qaf nanën, babën, motrën, vëllain, gjithë familjen, edhe i pyet si janë, si kanë kalu. Besoni nana vjen, thotë mësuese, thotë shumë faleminderoj, se erdhë në shtëpi djali, normal që nanën gjithmonë e ka përqafu, mirë po te motra, te vëllezërit ka qenë më ndryshe, edhe ka shku edhe ato i ka përqafu, thotë pria sa i dite, ka një ndryshim tjetër. Ato që e marrin, në gëzojnë edhe neve. Mirë po, shpresojmë se të gjithë fëmijët të ndikon në këtë mënyrë mësimi i shkollës, do me thënë ne mësojmë edhe edukojmë. Çfarë ju ka motivuar të themi për kaq shumë vite që i keni qëndruar të themi besnike këtij profesionit? Asnjëherë nuk kam menduar se do ta du kaq shumë arsimin, për shkak se unë nuk kam dashur ta studioj. Arsimin nuk kam mendu të jem në arsim, gjithmonë kam mendu të shkoj në fakultet tjetër, mirë po në kohën tonë ashtu ishte.
situata dhe të mos ta humbi vitin, u regjistrova në grupin pedagogjik në Kliment Ohridski. Shumë interesant më erdhë, që ndonjëherë rruga të qonë. Jo atje ku donë, po atje ku duhet që të jesh. Edhe ku fillova të punoj, fillova ta du profesionin. Më vinte interesant punoj me nxënësit, për shkak se ne nuk e kemi çdo ditë njëjtë. Çdo ditë e ne është ndryshe. A unë jam një njeri që nuk e du punët njëjtë të janë çdo ditë, të ulem në zyre, unë sunduroj. Pak jam unë ma hiperaktive vetë. Edhe për atë shkak edhe i kuptoj nxënësit. Edhe mu asnjë ditë nuk më vjen e njëjtë. Mundoheni që t'ju përshtateni disi edhe nxënësve? Po normal, po të punojsh me nxënës ti duhet t'ju përshtatet. Ne mësueset posaçërisht të klasëve tulta jemi pak edhe si fëmijë, për shkak se pse si fëmijë? Se përshtatemi me fëmijët. E kuptojmë botën e tyre. Se po të punojsh me një punë, po të punojsh me fëmijë, duhet ta kuptojsh botën e fëmijës. Edhe atëherë din edhe mësimin si e spjegon, edhe sjelljen me fëmijët, edhe gjithatë. E për atë, në atë mënyrë mund t'jesh e suksesshme. Po mos i kuptojsh fëmijët. Shumë e rëndë. Zonja Mirejme, mund të na thoni se sa është e rëndësishëm të themi raporti mes mësuesit, nxënësit dhe prindit? Po, shumë është me rëndësi. Mësuesja dhe prindit duhet shumë të mirë kuptohen. Shkaku se mësuesja ka interesin e nxënësit të vet. Çdo mësues e dëshiron nxënësit të vet të jenë më të mirë, klasa e vet të jetë më e mira. Nënat, prindërit dëshirojnë që fëmijët e tyre të jenë më të mirët. Ne nëse shkojmë me këtë interes, me këtë pikë, atëherë normal që do të ketë sukses, për shkak se i kemi interesin e përbashkët. Pastaj vjen fëmiu. Ne mundohemi për atë fëmijë, për atë nxënës, që të jetë sa më i mirë, që sa më tepër të mëson, pa marrë parasysh sa do të mundet, mundësit janë tjera, mundohemi që tjeri në kulminacion të arrim me atë fëmijë, që të përgatisim për jetë. Pikërisht. Atëherë mund të na thoni se cili është ndryshimi më i madh që keni vërejtur tek gjeneratat e nxënësve ndër vite? Sa ka ndryshuar, domethënë gjenerata pas gjenerate? Tani fëmijët janë më të lirë. Unë përpara filloisha nxënësit t'i liroj, t'jenë të lirë në klasë, të lëvizin, jo, të bëjnë zhurmë, mirë po pak të lëvizin, se vetëm tulesh në karike disa orë me një vend, unë kur nuk mundem, normal që nuk mundet edhe fëmijë. Mirë po këtyre fëmijëve tani, nuk duhet të thush ngrihu në këmbë dhe lëviz, mos rri me një vend tak të relaksohet. Fëmijët e sotit janë më të hapur, më, si të them, më qelë, nuk rrinë me një vend, gjithë sikur të më rrallë ka fëmijë që rrinë me një vend, gjithë janë hiperaktiv. Mirë po, me një janë është se bëhen më të zotë kështu kur janë. Kjo është edhe një e mirë. Dhe me thonë me një çfarë mënyre gjatë periudhës që ju keni punuar, si mësues keni studiuar edhe fëmijët. Po. Se çfarë ata duan më së shumti se si t'i lironi, keni luajtur të themi edhe një rol të një psikologe. Po patjetër se fëmiu duhet normal ta donë mësuesen, pak të ketë një kufi, mirë po nga ana tjetër tjetë edhe e lirë. Pse, po të ketë ndonjë problem, fëmija, kujtë që s'mundet t'i tregon prindit, duhet t'i tregon mësueses. Shumë e vërtet. Për atë shkak duhet të ketë atë liri, atë afërsi, të ndjenë se mësuesen e kam mbrojtëse unë. Gjithë është kjo puna, për atë ne punojmë në këtë mënyrë. Nga ana tjetër, që mos tepron, e ka atë kufirin. Atë kufirin vetëm me shiqim e japim. Edhe e kuptojmë. Po, atë shiqim edhe fillon të ndale. Edhe pse harron pas një 10-15 minutave, mirë po në trape kemi... E din atë shikimin, po, e kuptojnë. Shiqimin. Ajo është kryesore, që të kuptojnë se e ka tepru. Mirë po, gjithë fëmijët janë të njëjtë, jo, edhe gjithë fëmijët, normal që nuk teprojnë, mirë po është ajo afërsia, vinë te
tavolina ime, unë asnjëherë nuk i tham fëmijëve pse erdhe kur i kam mbaruar detyrat, i prekin librat, fletoret aty që i kam. E ka dashurin, ta krijojnë atë marrëdhënie, atë afirmitetin të themi me mësuesën. Radhiti me mësuese asnjëherë nuk i tham jo pse më shtafru vjen, më prek. Fëmija do të ndjen, do të thënë e kam prek mësuesen, e kam qafë mësuesen, po unë si t'u them hajtë që largohu. Nuk e kam atë shpirë, s'mund të them largohu. Don të vjen, don të ullet e karikja mësueses, po le të ullet. Asgjë nuk është, karikja nuk hahet, asgjë nuk bëhet. E don mësuesen, po don të ullet e karikja e mësueses. Atëherë mund të na thoni se sipas jush, cilët janë cilësitë që duhet t'i ketë një mësues i mirë të themi në ditën e sotme? Cilët janë ato kritere që duhet t'i përmbush? Edhe siç përmenda edhe më herët, një mësues, një mësuese duhet të ketë dashuri për punë, ta don punën. Gjithmonë duhet të jetë përgatitur për punë. Edhe mirë po këtë e bën edhe përvoja. Më thanë edhe prej përvojës, ndonjëherë nuk do të kesh kohë edhe të përgatitesh në shtëpi, mirë po kur hyn në orë të mësimit t'jesh e përgatitur. Kjo vjen prej përvojës, mirë po një gjë kryesore është kreativiteti. Mësuesi duhet të kenë kreativitet. Mund të na thoni çfarë mendoni për ndikimin e teknologjisë në mësimdhënie? A është të themi një çfarë ndihme apo pengese? Me një anë kur shiqon, është me vërtet ndihme madhe. Penges, ne duhet dim ku të pengon edhe aty të parandalojmë. Për shkak shembull, të marrim telefonit ankos nuk duhet të rinë në duart të fëmijëve. Mirë po, kur bëhet ndonjë ulumtim në qoftë se nuk kanë laptop në shtëpi, normal që me telefon do ta bëjnë ulumtimin. Shifni, ko më parë, kur kam filluar si mësuese, ne mirëshmi në letra vizatonim, pastaj në folia pa ngjyra, i nxjerrim vizatimet, i prenim, rregullonim, që ta shpjegojmë si më ndjen interesant. Kishme ato mjetet aparte lloj projektori, ato ishin më ndryshe, vendosnim në foli në të shpjegojmë. Tash e kemi më lehtë, me laptop, bëjmë slajde me projektor, shpjegojmë, ose na duhet, na kujtohet moment në diçka, dhe hynë në YouTube, nxjerrim dhe ju tregojmë dhe për shkak se normal moment kujtohet diçka më ndryshe për rreth mësimit edhe tani dhe për juve është më e lehtë duke pasur në fillimet e para kur keni filluar si një mësuese. Po normal, shumë më e lehtë është. E ku ta shiqosh në këtë anë, do të thënë teknologjia shumë mirë që ka përparu. Është vetëm që duhet të kemi kujdes fëmijët mos të luajnë tepër lojra në telefon, edhe normal me shtëpi më tepër shiqojnë se cilat lojra i luajnë. Ajo shumë e rëndësi. Duhet të ndahet koha për mësim, për lojë në telefon, për lojë jashtë të dalin të luajnë. Jo të jenë vetëm të mbyllur në dhomë, ai fëmijë çka do të bëjë? Duhet të dalë edhe jashtë, po koha për lexim, do të thënë të bëhet një orar të kenë fëmijët. Prej gjithçka nga pak. Mund të na thoni se si e përjetoni ju si një mësuese suksesin e një nxënësi që e keni pasur ju të themi në klasë? Shif, ne i dojmë ato nxënës si fëmijët të tonë. Ju gëzon fakti ku një nxënës del i suksesshëm dhe ka qenë nxënësi juaj? Po, shumë. Kam pas nxënës që kanë dalë në disa shkolla, për një vjet nxënëse gjeneratës në shkollat të mesme, po për filloret mos flas, në fakultet që kanë shku, gati se përfundojnë në fakultetin e medicinës, do të thënë do të bëhen mjek, po që kanë përfundu mësuese, janë mësuese shumë të mira. Vinë thënë mësuese kemi marrë mësim prej teje, unë gëzohem kër më thot ashtu, po normal edhe gjithkush gëzohet se kur shef se të ka marrë nxënësja jote e shembull. Kam me profesione ndryshme nxënës, drejtësinë që e ka studiu. Tash janë dikush punon si avokate, po dikush kërkon punë në profesione të ndryshme, beson mua më gëzon shumë. E posaçërisht kur bëjnë ndonjë aktivitet, kur bëjnë diçka ndonjë programe të ndryshme lidhje me profesionet e tyre, kur më thrasen, mu zemra më bëhet, më rritet atë shumë. Është gëzimi i madh kur e shef nxënësin tënd, fëmijën tënd, se ne jemi edhe nëna të dyta
në shkollë. Në shkollë, pikërisht, shumë e 4 vërtetë. vjetë që i mësojmë, e tash si mos gëzoheshti për atë fëmijë. Shumë Kur e janë të vërtetë. deshtitur, ju janë ndrojnë bluzat. Do një shurupat i marrin me vete, ja japim të pinë. Po mos të flasë për Për gjërat shumë tjera. gjëra. Po, Dhe kjo, edhe e pastaj ne lidhemi me ato fëmijë. Ka ndoshta dikush në haron, mirë po shumica e fëmijëve beson që nuk në haron. Unë ndonjëherë edhe nuk e njoh dikën, se ato janë rritë, keni kaluar gjenerata. Po, edhe më ndalin mësuese, unë jam këtu të kujtohem. Nuk kam më mirë, besoni, se të ndalet nxënësi yt të flet. Po lene vetëm nxënësin që e ke mësu, po edhe nxënësit tjerë të shkollës kur të takojnë, kur të flasin, të përshëndesin. Është një ndjenjë shumë e bukur. Zonja Merejme, mund të na thoni çfarë do të doni të ndryshoni në sistemin arsimor? Të themi me një çfarë mënyre për t'ja lehtësuar punën mësuesve në vendin tonë? Çfarë do të ndryshoni? Shumë gjëra ndryshon në sistemin e arsimit, diçka për të mirë, diçka jo për të mirë. Po tregoj të drejtën, libri i gjuhës shqipe as pak nuk më pëlqen. Nuk është e kapshme për fëmijët e vegjël. Shumë më e mirë ishte libri i gjuhës shqipe, si e themin edhe abetarja e Xhevat Kegës. Le të thot kush thot, unë e qëndroj në fjalët e mia që e them. Nuk mundet një fëmijë, që unë prej klasës 2 deri në të 5 tani marr. Fëmiu klasa e 2, shkronjat nuk i din mirë të lexon, ti lidh, e mësojmë lidhjen e shkronjave. Në libër janë tekste të gjata. Pastaj nuk janë në gjuhën shqipe standarde. Janë në dialektin, në Shqipëri që janë dialektet, por në dialektet gege, toske, ajo nuk është gjuhë standarde dialekti. Kam një javë të gabime, edhe tekste gjata, fëmiu t'i duhet teksti shkurt, se ata mëson, ta lexon, ta lidh, edhe tekst që ka më tepër rrokje. Duhet shumë të mendohet kur bëhet diçka për fëmijë, nuk është ato tap e vara një libër. Fotografia që duhet të qëndron te teksti duhet mendohet shumë, se fëmijët lidhen edhe te fotografia. Pastaj ne ato tekste i përpunojmë, plus i dramatizojmë, edhe pse nëse nuk ka dramatizim, ne i dramatizojmë. Duhet të jetë e kapshme për fëmijë. Për libra tjera mos të flas, shkenca mirë është, shoqëria, matematika, janë mirë, po ta marrësh librin e gjuhës shqipe, unë jam e demoralizuar shumë. Do të doni ta ndryshoni këtë Unë pjesë. po, për shkak se kur bëhet një libër për klasë të ulta, për filloristët, duhet pat konsultime edhe me mësuese që punojnë. Se ne e dim botën e fëmijëve, ne punojmë me ato fëmijë, ne dim se çka ju duhet fëmijëve. Nuk mundesh diçka të marrësh merre edhe mësoj fëmijë. E pastaj sukses nuk ka, po si do të ketë sukses? Duhet të mendosh ti për suksesin e fëmijës. Se shkon diçka prej më të lehtit deri te më e rëndë. Po jo duhet vetë ta rregulloni, po do ta rregullojmë ne vetë. Mirë po tekstet, kur e marrim, hapim librat edhe shiqojmë, lexojmë çka ka. Unë nuk më pëlqen. Domethënë, suksesi të themi një nxënësi të nuk varet vetëm nga mësuesi, mund të themi edhe nga materialet që i kanë arsimore. Po normal, po gjithçka ndërlidhet. Njëra me tjetrën. Ndërlidhet njëra me tjetrën. Ne gjejmë edhe materiale tjera, po edhe lektyra, po. Mirë po, kryesorët ta kanë dhënë librin. Ta kanë vendu përpara librin. E tash ne duhet ta lëmë anësh atë libër. Çka të bëjmë? Si të punojmë? Konsultime me mësuese duhet të kenë, s'do me thanë me mu. Kemi shumë mësuese të mira. Pikërisht, shumë e vërtetë. Zonja Merejme, ju gjithashtu jeni edhe një poete, të shkruani poezi për fëmijë. Mund të na thoni se si ka ndikuar pasioni juaj për poezinë në mënyrë se si e zhvilloni edhe mësimin në klasë? Sa janë të lidhura njëra me tjetrën? Unë shkruaj për shkollës së mesme, kam që do me thanë në grupin letrar, e pastaj kur fillova të punoj, është posaçërisht e shkolla jonë, Liria. Shumë shfaqe bëjmë programe të ndryshme, edhe jemi mjaft mësuese, do me thanë,
në çdo paralele nga 4, mendoj 20 mësuese jemi që mbajmë klasë, edhe duhet të mësojmë nxënësit vjersha. Edhe tash mos t'jenë vjershat e njëjta që do dalin në program, do ne fillova, edhe pse kam shkruajtur për të mëdhenj, fillova të shkruaj vjersha për fëmijë, edhe i nxjesha të recitojnë, po edhe për fëmijët e mi që të dalin në shfaqje, edhe kështu, do me thënë më erdhë me vjersha më të reja. Po me vjersha më të reja, ishte interesante. Mua më vjen lehtë pse unë punoj me fëmijë edhe hyj në botën e fëmijëve. I kuptoj fëmijët edhe normal që në atë mënyrë edhe shkruaj. Shkruaj edhe tregime për fëmijë. Do thonë frymëzimin ju e keni nga nxënësit të themi? Po, normal, nga nxënësit. Frymëzoheni do me thënë nga ato. Sa është mund të thoni se cilë tema ju i trajtoni më së shpeshti në shkrimet e juaj, në krimtarin e juaj letrare? Unë mundohem të poezit trajtoj temat të ndryshme. Normal, gjithçka fillon nga dashuria, shkruaj për dashurinë e dashurisë, për dashurinë e familjes, për dashurinë e shkollës, të nxënësve. Shkruaj edhe të vjershat për fëmijë, më tepër përdorim, do me thënë, dashurinë ndaj prindërve, nënës, babait, gjyshit, shokëve, motrës, vëllaut, do me thënë rrjetit të ngushtë familjar. Po për mësuesen, për shkollën, për librat. Unë kam edhe një roman që e kam shkruajtur, Borgji, e kam për mbledhjen e gramatikës të gjuhës shqipe. Këto janë librat ju që mund të na flasin se ju cekët, do me thonë poezi, keni shënuar, keni shkruar, gjithashtu tregime, tani më romane. Dhe pak më herët cekët se jeni në prag të botimive të librave tjera. Mund të na flisni më shumë se çfarë tema keni trajtuar në këto botime të reja? Kam librin me vjersha për fëmijët, cilën që sa vjet, do me thonë, e kam bërë për mbledhjen, edhe kam pritur ta botoj, mirë po, pak do të kemi kohë, s'tem se vështirë, botojmë një mësuese ndonjë libër, pa ndim, edhe tregimet për fëmijë. Besoj që tash mbas Ramazanit do t'i botoj të librat. Patjetër besoj që do naftoni në botimet e librit tuaj, nuk do mungojmë. Mund të na thoni se sa është më e lehtë për një poete të shpjegojë të themi ndjenja dhe vlerat e jetës, të themi edhe përmes mësimdhënies? Po, si t'ju them tash, unë e thash edhe në fillim, dashuria është gjithçka që të ban ta duash punën edhe të spjegojsh. Shkrimin, me shkrimet i ushtrojmë nxënësit, do të them pak më me simbolika, me metafora të mësojnë edhe të shkruajnë, se unë i mësoj nxënësit edhe të shkruajnë poezi. Edhe aty gjejmë ato nxënës që janë të aftë. I zbuloni talentat e rinj. Po, normal, po, i zbulojmë. Ndihmon. Normal që ndihmon shkrimi, po më tepër mësimdhënësit e gjuhës shqipe dhe ne mësueset e klasëve turta shkruajnë. Unë ku shkoj me shkrimtarët, shumica do me thanë janë profesor të gjuhës shqipe dhe mësueset të klasëve turta, edhe pse ka edhe prej profesioneve të tjerë, mirë po ato janë në numër më të vogël. Dhe mund të na thoni se si mund t'i balanconi të themi dashurinë për mësimdhënie me krimtarin letrare? Po, se lidhet njëra me tjetrën. Lidhet me njëra me tjetrën, mirë po edhe dashurim për krimtarin se kam lexuar shumë dhe lexoj. Do të thënë ekziston ajo dashuri. Mund të na thoni çfarë roli ka pasur profesioni mësuesit në zhvillimin tuaj si poete? Të marrim për vjershat për fëmijë, do të thënë më ka stimulu të shkruaj për fëmijë. Ju ka ndihmuar? Shumë më ka ndihmuar. Tregime për fëmijë, që kam atë tregime shumë interesante, gjithë me kafshë, ato që i dojnë fëmijë, se ne jemi në botën e fëmijëve, ju thash, edhe din çka dëshirojnë fëmijët, çka duan më së shumti. Edhe është libri me tregime shumë të bukura me kafshë, fëmijë që kujdesen për kafshë, po si kujdesen për kafshë, dashurinë ndaj kafshëve, se thonë që një njeri që i don kafshë, atëherë ai njeri ka një zemër të madhe. Po edhe ashtu edhe te fëmijët, vlen. Mund të na thoni se cili do t'ishte mesazhi juaj për në fund për gjithë ata që në të ardhmen ose për mësuesit e rinj që duan të bëhen nesër një mësues?
cili do t'ishte mesazhi që ju duhet përcjellni personalisht si mësuese me vite që keni kaluar gjenerata pas gjenerate? Mesazhi është normal që ta duan punën, ti duan fëmijët, nxënësit. Çdo ditë të shkojnë në punë me dashuri, jo me mërzi. Se puna nuk shkon me mërzi, shkon gjithmonë me dashuri, për shkak se çdo ditë është ditë tjetër, ditë e re, ditë më ndryshe. Dhe kjo ju bën... Po, normal, po të jesh krijuese, të mendojsh se ti mëson fëmijët e kombit tënd. Se çka duhet të bësh për ato fëmijë, nuk ka nevojë dikush të thotë, vetëm këtë duhet ta mendojsh. Këto fëmijë janë kombi im, edhe unë dëshiroj t'i çoj përpara. Çka duhet diçka tjetër të mendon njeriu. E atëherë ti do të punojsh, se mendon për kombin. Për kombin, për ardhmërinë. Po normal, kombi vjen, ardhmëria. Për ne atë duhet ta mendojmë se këto fëmijë janë në duart tona. Ne ju japim hapat, mësimet të menduarit, se çka duhet të mendon një fëmijë. A haron fëmija? Asnjëherë nuk haron. Sikur mua që më kujtohet mësuesja ime, fjalët e mësuesës time, mësimet që më ka mësuar, prej në fillore. Ashtu edhe këto fëmijë nuk do të harrojnë. Për atë shkak është mbjell dashuri, të spjego aq më bukur, aq më qartë që nxënësi ti kap mësimet, se gjithçka pastaj shkon, mësimet janë zinxhir. Mëson në fillore, ato vetëm nga pak zgjerohen, deri edhe në universitet. Ato janë këto çama. Domethënë nga fillori ato vetëm vjen duke u zgjeruar dhe duke u kuptuar më shumë. Zonja Mereme, ju uroj edhe një herë ditën e 7 marsit, ditën e mësuesit, kështu që ju faleminderit shumë që ndatë kohë me neve të jeni sot pjesë e emisionit të mëngjesit pikërisht në këtë ditë madhështore. Ju faleminderit për ftesën, por mbasi është këtë ditë e madhe, jo vetëm për mësuesit, por për tërë kombin shqiptar. Atëherë, si ta lam këtë ditë e mos vim t'ju vizitojmë dhe të përgjigjemi ftesës së juaj. Edhe juve ju faleminderoj që më ftuat në këtë emision kaq të bukur. Ju faleminderit edhe një herë.